Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi kthye në Live from Tirana. Mirëdita të gjithë dhe ju që jeni në gjim të Top Albania Radios. Oki Lucidi, një vajzë me sy të shkëlqyshme, kam edhe unë tani në studio. Dea Vjeri. Përshëndetje, përshëndetje. Mirëdita, mirë se vjen. Mirë se të gjeta. Një vajzë si ty që shpreh veten dhe shfrytëzon çdo mundësi, jo vetëm si moshatarët e tua, si brezi i ri, rrjetet sociale, por edhe në televizion, një media tradicionale që ti di ta zotrosh. Pak të në ato pjesë që të shdo në mundësia. Pa, jam të reguar e guximshme. Tani që shikoj për shumë atë rrugëtimin tim, jam të reguar shumë e guximshme në shumë raste. Kam thënë gjëra që nuk e di pse kanë siklet shqiptarët, i thonë, se nuk është se kam thënë ndonjëherë ndonjë gjë kush e di se çfarë, thjesht kam thënë ato gjëra që janë shumë normale, po që nuk e di pse shqiptarët i kanë ende tabu që ti diskutojnë. Dea Vjeri e njohur dhe ne ndje kemi çdo diel në trotuar, në e diell. Mhm. Si opinionist atje, si tembërse, kam marrë edhe po shkruaj edhe temat që përzihen aty, kam marrë unë autorsinë e trotuarit, po i përzihen temat e trotuarit këto kohë fundit. Për shembull, një temë interesante do ishte paktën me që po vëmre trendin botëror, Ilari Blasi ka folur për tratin, Princesha, Diana, nuk kanë qarë këto vajza, këto gra, Shakira bëri këngë për Piken, por thjesht kanë rëfyër këtë eksperiencë. Vajzat dhe gratë e kthej në forcë atë tratinë, dhe kjo është gjë më e bukur që mund bësh, që ti në momentin që e goditesh edhe merë një goditje, të gjitha të dhimbje ta marrësh dhe ta kthesh në forcë, ta kthesh në art, ta kthesh në gjëra të tjera që janë të bukura. Ti për shembull do flisje ndonjëherë publikisht për tratin? Nëse të ka ndodhur? Pse jo, sigurisht që më ka ndodhur. Oh, është krejta, unë mos më hap plak të vjetra. Vërtet? Jo, s'ka problem. Sigurisht, po, sepse unë jam njëri shumë i ndjeshëm, jam njëri që prekem lehtë, edhe jam lënduar shumë edhe nga tradhia, por që i kam kaluar tani. Më tregon në një detaj. Si e kapa? Si e kapa? Vajni. Ja të tregoj këtë të fundit fare, se ka qenë në seri. Ka qenë disa. Nuk e di nga mëngjesi, nuk e di nga më vijnë mua këta. Po, kjo po normal që i kapa, sepse un jam një detektive vërtet dhe mua intuita ime nuk më gënjen asnjëherë. Edhe meshkujt nuk është se bëjnë ai sforcë për ta mbuluar tradhtin. Po jo, ky imi ishte një njerëz domethënë që përveç që ta mbulonte nga në të gjitha mënyrat, duke vetë kështu i shkathët sikur nuk kishte shanse që un ta kapja, por un jam gjithmonë një hap përpara. Çandoj. Ai mund të jetë i shkathët, por un jam një çik më i shkathët. Po normalisht që un me sytë e mi të mprehtë, jo vetëm të bukur të jeshil dhe me shkëlqim, por edhe të më preft. Arritan vetëm në një moment që t'ja kapja atë kodin e telefonit, edhe normalisht pastaj në vefje të mëgjum dhe unë i hapa telefonin, ja. Dhe kjo ishte, është një mënyrë tipike se si vajzat e zbulojnë. Foto, video. A i kishte një foto aty dhe unë atë foto ja bra wallpaper në telefon. Edhe pastaj i vendosa një alarm, do me thënë, për 5 minuta më vonë, unë e pash të gjitha, i vendosa një alarm 5 minuta më vonë, që kur ti binte alarmi, i të fikte alarmin, edhe të shikonte wallpaperin aty. Edhe ra alarmi dhe unë thash, çka ka ata, ç'është ky alarm? Ai e pa atë. Ka qenë shumë funny, dhe ai thoshte që unë e kam lënë me traumë, me mënyrën se si ja kam treguar dhe me mënyrën se si e lash, por në fakt ajo që mbeti me të vërtetë me traumë isha unë. Po që historik tjetër kjo. Po që jam shumë e sigurt që ka vajza gjithandej gjendën nga shoqjet e mia, shumica janë tradhtuar minimalisht të paktën një herë në jetë. Ja pra këtë kjo është ajo tipar, ky është ai tipar që ty të bën të guximshme, që të bën opinioniste. Çfarë duhet ketë tjetër një opinioniste? Mendoj se ose vajzat edhe djemtë që zgjiten aty. Përveç guximit edhe të folurit pa filtra, mendoj se duhet të jesh origjinale, ose duhet të jesh edhe një njerëz që ka bërë pak gjëra në jetë, ka eksploruar në fusha të ndryshme, ka lexuar në këto do vërtitesha, në këto gjëra. Okej, do të jemi edhe për pak minuta me jo pak, po do të jemi edhe akoma shumë të tjera minuta me Dean, sepse dua të flasim pak edhe për TikTok-un, për luftëtarën e hënës, një personazh që ti e ke atje, viral. Nxjerr të ardhurë? Jo, deri tani jo. Un marr fitim aty vetëm nga bashkëpunimet që bëjmë me biznese të ndryshme, po TikTok-u nuk e kam kthyer akoma që të më japë fitime monetare. Akoma jo.
Akoma do duhet presim edhe pak. Ndoshta mund të jetë një mënyrë më e mirë akoma. Thjesht nuk e kam hyrë asaj pune, me thënë të drejtën, po duhet ta mendoj. 200 darka, 200 darka, më shumë në xhepin tim. Do të ndjekim tani nga Ella Raje dhe Tigs the Outdoor Head in the Ground. Dashni ilegale, matolale dhe unë shoh. Çfarë unë aty? Do të jetë matolale dhe dea. Dhe dea vjeri. Po syt pse të shndritën? O jo, se nga që unë kam shumë për zëmër këtë projekt. E kisha realisht shumë për zëmër. Më pëlqeu shumë që nga momenti domethënë që më prezantuan, më ka pëlqyer shumë, edhe kënga më ka pëlqyer shumë. E njëjeti mato më përpara? Jo, nuk e njëja. Ma ofroi një mike ime e cila kishte përpunuar skenarin, edhe kishte menduar që unë isha një personazh që i përshtatesha këtij skenari. Edhe unë i thash, "Ok, tash do dua të dëgjoj një edhe këngë ta e ke dëgjuar pak." Se kishte dalë në TikTok kënga paraprakisht. Mua më kishte pëlqyer madje që kur kisha dëgjuar për të parë, kështu që thash, "Pse jo ta provoj?" Unë s'kisha bërë ndonjëherë klipe dhe gjithmonë thosha, "Më kishin ofruar edhe herë të tjera dhe gjithmonë kisha thënë jo." Por ky ishte vërtet një projekt që më pëlqeu. Edhe ke dalë shumë bukur, ke dalë përshtatet shumë mirë edhe me Maton. Si një çift i vërtet. Oh, jo. Jo. Jemi shumë miq të mirë, domethënë xhirimet shkuan shumë mirë, mbetëm miq të mirë, po vetëm kaq, nuk jam e sigurt që s'mund të ndas njëri as tjetri për diçka më shumë. Ishte vetëm miqësia. Sepse fjalët nuk kanë dalë kot. Fjalët? Po, ka patur fjalë, të paktën është komentuar si një ose për shkak të kimisë ju keni aty në klip. Besoj se jemi të dy aktorë shumë të mirë. Për ta fshehur. Po për çfarë? Po ti e di tani që unë nuk fshej gjëra, unë madje kam qejf që ti ekspozoj gjërat e mia në rrjetet sociale që ta bëjmë bum dhe të terrasin dhe të përtasin, por që ky nuk është rasti, nuk është vërtet rasti. Nuk do e mohoja, nuk madje unë mendoj se është e shumtuar që ti të mohosh momentin që je në lidhje me dikë. Çe mos ta thuash? Jo, për ty mbase nuk është problem, po nga ana e këngëtarëve për shembull her pas here fshihen marrëdhëniet romantike që ata kanë për shkak të ndikimit në fansa, tek vajzat, ndoshta do t'i binte populariteti. Nuk do ishte zgjedhja ime një djalë që do donte ta fshinte faktin që është në një marrëdhënie me mua. Nuk do më pëlqente fare kjo gjë. Po një djalë artist për shembull në muzikë do të pëlqente? Po tani nuk është se kam kështu kushte që duhet të jetë kështu, duhet të jetë ashtu. Të jetë çfarë të jetë, vetëm të jetë i mirë dhe të më dojë mua me gjithë zemrën, shpirt, vetëm kaq. Vetë mos më trahtoj. Vetë mos më trahtoj. Po më trahtoj, nuk e di çfarë do bëj pastaj. Deja, jemi në fund të këtij viti. Më bëj një bilanc. Si ka qenë? Çfarë ka sjellë tek ty diçka që nuk e kisha më përpara, diçka të re? Po 2023-shin e kam nisur, madje kur bëj një bilanc tash për 2023-shin e kam nisur me ca njerëz që gati nuk janë fare në jetën time më tani. Dhe më vjen shumë çudi ndonjëherë se sa shpejt mund të ndryshoj jeta brenda një viti. Çfarë ka ndryshuar? Shumë. Unë në fillim të 2023-shit isha në një periudhë të jetës time kur nuk e dija se çfarë doja të bëja, nuk e dija se me çfarë profesioni, çfarë cilës karrierë duhet i përkushtohesha asaj për cilën kam studiuar shkollën, që është ekonomiku. Mendova kisha një opsion që ti rikthesh asaj. Opsioni tjetër pastaj që meqense un kam qenë edhe stewardess, edhe ai kisha, meqense un e kam patentën, mund ta përdor kur ta dua. E mendova dhe ato që okay, ndoshta mund të rikthehem edhe kësaj, edhe fundit fare pastaj ishte që ti rikthesha edhe një herë botës së ekranit. Edhe nga në shtator që fillova, domethënë të isha e përhershme aty te trotuari tek e diell, vendosa të bëj ato që mua më pëlqejnë edhe më jep më shumë kënaqësi, sepse po di çka që të bezdis në botën e televizionit. Më bezdisin fakti që ndonjëherë ndryshohen, deformohen fjalët e tua. Për shembull, unë them një gjë që ka komplet kontacion tjetër, edhe del sikur ka kontacion tjetër, ose unë filloj të them një gjë, por nga që nuk e shpjegoj dot deri në fund, duke sikur kam thënë një mendim të trash aty dhe gjë është pa lidhje fare. Për shkak të kohës. Ose më ndërpret dikush edhe mendimi im ngelet përgjys, unë nuk arrit dot asta sqaroj atë që thash. Edhe normalisht do dalin njerëz do thonë, o zot, kush e kanë thirrë këtë bjonte këtu në ekran, më zhduk me një lutem direkt. Kjo më bezdis, pra pas skenat ose diçka që. Po ka gjithmonë edhe përplasje, se nuk janë të gjithë njerëzit miqësor.
të ndodhë në një herë që të hedhë në njëri në një këshu shikim vangër, të thotë një fjalë si me shaka, po me e ditë tjosh, më shumë me të qeshur, me të ngjeshur, ua, wow, edhe me vajzat e me djemë, nuk ka, nuk kemi dalli me gjinore në këtë. Si akthen, ti si përbalë këtë situata? Me pozitivitet, me buzëqeshjen time. $1,000,000. Sidomos me këtë ndërhyrje që ke bërë së fundi, çfarë është kjo? Çfarë ka ndodhur? Sepse kisha një, mua nuk më pëlqente sepse un kur buzëqeshja më duke pak mishi dhëmbrave, i dhëmbave, më falni. Edhe pra kam një smile që njihet ndryshe, edhe un vendosa që të bëja një pik botox këtu dhe një pik botox këtu në mënyrë që kur buzëqesh, mos duket më gami smile, po toti që tani po më mungon ajo buzëqeshja ime ashtu siç ishte me gami smile. Po pra, dukesh krejt ndryshe kështu. Kujtoj edhe Sara Hoxhën që e pati bërë. Po, po, është një ndërhyrje që bëjnë, nuk është ndërhyrje. Ajo domethënë është thjesht një pickim. Një pickim i vogël, nuk është efekti, nuk e ka shumë të gjatë, ka gati të 3 muaj. E bëj si vajza dhe djem. Kur ti ke komplekse me veten, shumë nga ishte një kompleks që unë kisha me veten. Kur shikoja veten në krah, thosha o zot, pse më duket më mishë dhëmbëve kur më buzëqesh? Edhe normalisht shkova tek estetistja ime dhe tash do të rregulloj. Rezolucionet për 2024-ën. Diçka të shpejtë. Ndonjë plan tamam nuk është se kam bër, po që pres të më vinë ca mundësi dhe oportunitete të mira, se këtë vit jam përpjekur që të punoj fort në fund të vitit, sa fillimin e vitit të 2023 nuk e kisha shumë mirë, po 6 muajshin e fundit të 2023 kam punuar vërtet fort për disa gjëra, kështu që pres të shpërblehem. Për shenjën e Luanit, nuk e kam parë akoma për 2024-ën, por më aq sa pas un pash një kështu një studim që bëhej për shenjën e Luanit në 5 vitet e ardhshme, thoshte që 2024 do ta ketë deri diku mirë, po thoshte 2025 do jetë viti i Luanëve. Në ngritje pra gjithmonë. Jam. Nëse jemi në periudhën në stinën e Big Brotherit, shumë personazhe po diskutohen tani, nëse i kam parë, Është një edicion që mezi pres ta shoh edhe un, mezi pres që të filloj. Vitin e kaluar ishte plot. Peshë veten si protagonista atje? Nuk e di, nuk e kam menduar, nuk më është ofruar, kështu që nuk është se mendoj se do isha karakter interesant nëse do isha aty, sigurisht, sepse mendoj se kam plot për të dhënë, por që nuk është se kam menduar ndonjëherë gjatë sepse nuk dua të krijoj iluzione. Diçka që nuk do të jepje, diçka që do e ruaje për veten tënde. Se un do jepja 100%. Jo, un do jepja 100% shëndim. Njerëzit më shifnin ashtu siç jam, me mirë e keqe, ta shifni kjo është dea edhe kaq. Mandi mendoj se kjo është gjëja më mirë që duhet bëj. Kjo mendoj kjo është gjëja që duhet bëj çdo banor që është aty. Duhet të japë 100% në vetë, sepse un një njerëz që shoh 24 orë, mandi mendoj është shumë e lodhshme që ti je aty gjithë ditën e ditës, edhe të futesh në rol. Domethënë, okay, ti aktron për pak, po që do pas do, pastaj të lutem lëre maskën edhe je vetë vet jam. Dea, unë falenderoj shumë që ishe këtë para ditën Top Albania Radio. Të falenderoj edhe unë. Më të mirat edhe shumë suksese për 2024. Faleminderit, shihemi, thank you. Merry Christmas everyone, jemi në atmosferë festash, kjo është Andra.